Dy nga tre persona dështojnë këtë sfidë. Le të shohim kush ka mi fitu 30 euro. Rregullat janë thjeshta. Unë kom ja u përmend ka një qytet, edhe ju keni me më kallëzu se në cilin shtet është. Cili gjen ma shumë, fiton ma shumë pikë, i fiton edhe 30 euro dhe 30 giga. Jeni gati? Rregull, po. Ku është Oslo? Norvegji. Helsinki. Helsinki, Finland. Bravo, okej, një një. Reykjavik. Danimark. Jo. Island. Bravo. Zagrebi, Zagrebi po. Slovenisht, Kroaci. Bravo. E Ljubljana? Sloveni. Sloveni. po. Bravo, okej. Tallinn, Nuk e di, nuk e di. s'kam. Vilnius, ku është? Gjeografi, ma keq. Po, Berni, ku është? Berni është në Zvicër. Bravo. Ku është Valletta? Malta. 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 Bratislava? Slovaki. Bravo. Doha? Gjaka. Katar, Katar. Katar. Dy. Jakarta? Indonezi. Bravo. Edhe Hanoi? Katar. Vietnam. A, Vietnam. Vietnam, bravo. Rezultati në fund është fantastik, pak do të janë 6-6. Edhe na duhet me bo edhe një herë një sfidë gur letër gërshër me pas se kush pi fiton çto 30 euro dhe 30 giga internet. A jeni gati, hajda? Hajda. I keni fitu 30 euro dhe 30 giga me navigu çdo cep botës pa u lodhësh për internet, kështu që i gëzofshit. Faleminderit. Faleminderit shumë. Faleminderit juve. Faleminderit. Komento poshtë sa shtete i kishe gjete edhe sfidoj shokët e tu me provu.